Kemi disa lojte pasurish nga të cilat duhet të nxjerrë zeçati, pra e para është ari dhe argjendi, si që përmendëm. Këto ari duhet pra ta ketë sasin për mbi 90 gram në mënyrë që të bëhet obligim, dhe argjendi tham të jetë për mbi 600 gram. Dhe është edhe në valuta pra monetare, se cili person besimtar musliman që posedon pra sasin e caktuar, në këtë rast dhe është jashtë nevojave jetësore të ti, obligohet të jep 2.5% pra zeqatin. Për shembull, logaritja nëse vlera e gramitarit, tash momentalisht mund tjetë dikun 58 euro parafrasisht, nëse bëth logaria me 90 gram i bije dikun 5.300 euro parafrasisht. Pra, se cilë besimtar musliman që e posedon këtë shumë të pasuris, a i obligohet që ta nxjerë, pas ta nxjerë zeqatin. E përmendët më herët dhe më thonë orin, a duhet dhe dhonë zeqatin për orin që e bortin femrat, për stëlit? Po, para se të vim të kërë qështje ishte pyetja dhe kush e ka obligim, se cilë besimtar, pra musliman që është më shritur, që është ishëndosh në aspektin psiqik, dhe që sasin e caktuar e posedon gjatë tërë vitit, dhe në të njëtë në kohë nuk ka dhe obligime, pra si që janë borqet, atëherë e ka detyrë dhe obligime që ta nxjerrë zeqatin. Qështja e stolive, dietarët kanë interpretimet të ndryshme rreth asaj se ashtë obligime a duhet të nxjerrë zeqat për arin që gratë e bartin, dhe në thotë për të stoli. Shumica dietarëve mendojnë se nuk duhet të nxjerrë zekati, për arsye se e konsiderojnë sigur se stolit e tjera të cilat gratë, femrat i përdorin, për shemë, sigur se janë veshqet, veshmbathet e ndryshme, e të tjera. Mirë po, duhet kemë për arsysh një qështje se nëse gruja arin e vetë ka vendosë që mos të përdorme, ose të të alëf mive të saj, ose të le që të shërbehet prej ti në momentet të caktuara si pas nevoje, atëherë automatikisht kjo pjesë e arit hynë në pasuri dhe fillon dhe në thot të zbatohet edhe qështja zeqatit në te. Po të qështja e borgjit, profesor, a duhet të jepet në më thonë zekat? Qështja e borgjit, për shembull, nëse kemi mundësi që hoan edhe që ta marim në çdo kohë dhe në çdo rast ku neve na duhet, sigurisht që edhe për këtë pjesë që kemi huazuar dikuj, duhet të nxjerrë zekati. Mirë po, nëse nuk e kemi këtë situatë ku ne mund ta marim në secilin rast ose në secilin kohë, atër presim dhere sa të takim në dorë, pra dhere sa të në kthejet borqi, në mënyrë dhe në momentin që në kthejet, atër do në thotë e nxjerrim dhe edhom zeqatin.